Bashkëkohorja dhe e përjetshmja. Dashur vëllezër dhe motra në Krishtin, përshëndetje dhe mirë se vini në emisionin Bashkëkohorja dhe e përjetshmja. Në këtë emision do të vazhdojmë të flasim për një tjetër pjesë të re nga veprat e apostujve, një ngjarje e trishtueshme, faktikisht, siç do ta shohim dhe më pas do ta lexojmë së bashku, shkëputur nga kapitulli 5, vargjet 1 deri në 11. Para se të lexojmë këtë pjesë, ajo që mund themi është se Zoti e kishte parathënë se në arën e kishës së tij do të mbi edhe egjër, që do të bashkohet me grurin. Pra, për ta kuptuar, bashkë me njerëzit e mirë besimtar, ekzistojnë edhe njerëz të tjerë, të cilët janë hipokritër, janë, si thuash, njerëz të cilët nuk e dëgjojnë siç duhet fjalën e Zotit, dhe nëse në grupin e parë të besimtarve ata përpiqen për virtytin, ky grup tjetër besimtarësh ose edhe njerëzish janë njerëz të cilët nuk drejtohen për nga virtyti, por janë sklevër të mëkatit dhe vazhdimisht mëkatojnë duke dëmtuar veten e tyre, por edhe duke dëmtuar njerëzit që janë përreth. Këta janë si ajo egjra, e cila bashkohet gjithnjë me grurin. Dhe janë hapat e saj të parë, faktikisht kisha e Jeruzalemit ndeshet me një dukuri të tillë. Brenda bukurisë së shoqërisë së parë të krishterë, masa e atyre që besuan jetonte mrekullinë e dashurisë në formën e saj shpirtërore dhe materiale. Por siç tham, kemi dhe pamjen e zezë të gënjeshtrës, të interesit personal dhe të hipokrizisë, siç do ta shikojmë në këtë pjesë, shkëputur nga kreu 5 i veprave të apostujve, vargjet 1-11. Aty thuhet: një burrë që kishte emrin Anania, bashkë me gruan e tij Safirën, shiti një gjë. Dhe fshehu nga të çmuarit, duke ditur edhe gruaja e tij, dhe pruri një pjesë nga asprat dhe vuri në këmbë të apostujve. Po Petro i tha: Anania, pse mbushi Satanai zemrën tënde që ti të gënjesh frymën e shenjtë dhe të fshehesh nga të çmuarit e arës? Derisa mbetej pashitur, a nuk ishte jotja? Dhe si u shit, a nuk ishte nën pushtetin tënd? Çpatë që vure në zemër këtë punë? Nuk gënjeve njerëzit, por Perëndin. Edhe Anania, duke dëgjuar këto fjalë, ra për dhe dha shpirt. Edhe hyri frikë e madhe gjithë atyre që dëgjuan këto. Edhe më të rinjtë u ngritën dhe e mbështollën dhe e nxorën jashtë dhe e hodhën në dhe. Dhe si shkuan si ndonjë 3 orë, hyri dhe gruaja e atij pa ditur se ç'kishte ngjarë. Edhe Petro ju përgjigja saj: thuaj më, për kaq është i të tarën? Dhe ajo i tha: po, për kaq. Atër Petro i tha asaj: përse lidhët fjalë të ngisni frymën e Zotit? Ja në derë janë këmbët e atyre që kallën dhe burin tënd, dhe të të nxjerrin jashtë edhe ty. Dhe për një herë ajo ra në anë të këmbëve të atij dhe dha shpirt. Edhe djaloshët kur hynë e gjetën të vdekur, dhe si nxorën jashtë e kallën dhe pranë burit të saj. Edhe hyri frikë e madhe gjithë kishës dhe gjithë atyre që dëgjonin këto. Le ta shikojmë me kujdes këtë pjesë dhe të nxjerrim mësime dhe mesazhe nga kjo. Pra të dy, Anania dhe Safira, shitën pronën e tyre. Askush nuk i detyroi që t'u jepnin kundër vlerën apostujve për nevojat e të krishterëve, siç bënin të krishterët e tjerë. Në dispozicionin e tyre mbeti edhe pas shitjes, që ata të mbanin të gjithë të hollat që kishin marrë nga shitja e tokës, ose të ruanin një pjesë të tyre. Por vendimi ishte në mendimin e tyre të lirë pra. Kështu dhe çifti, Anania dhe Safira, të cilët zgjodhën të keqen. Vjen Anania zyrtarisht tek apostull Petro dhe sjell dhuratën e tij. Janë një pjesë të hollave që morën dhe pretendoi se ishte e gjithë shuma. Për këtë mashtrim kishte rënë dakord ai bashkë me gruan e vet, që të dy u drejtuan në këtë vendim dhe një veprim i dënueshëm, sepse donin të dukeshin tek apostullit dhe gjithë shoqëria e krishterë
sikur ishin dhe po bënin një vepër pa interes, pra për të hollat që kishin fituar nga shitja e tokës, duke i mashtruar që i kemi dhënë të gjitha këto për kishën. Në fakt, vëllezër dhe motra më krishtin, kryelartësia që fshihnin thellë në zemrën e tyre, dëshira që të lavdëroheshin nga besimtarët, ndoshta që të merrnin edhe ndonjë vend të veçantë midis tyre, ishte një synim i tyre përse u sollën në këtë mënyrë. Por gabimi ishte me ndërgjegje, gënjeshtra e studiuar dhe e rënë dakord. Kjo është e frikshme, si pas shënjë angu i artit, që së bashku dhe me marveshje vendosën që më parë më katin. Sa e bukur dhe pëlqyesh me shmarveshja të këpërëndia për veprat të mira dhe të vlefshme, po ka që u rryrë dhe fajtore bëhet, kur bëhet fjalë për të keqen dhe më katin. Por nëse plani mashtrimit u ruajt kritësisht i fshehtë nga njerëzit, nga Perëndia nuk mundi askush që ta fshihte, dhe dënimi erdhi i rënd. Petro, tek i cili shpirti shenjë zbuloi të vërtetën, zbuloi gënjeshtrën dhe Anania ra në tokë i vdekur. Gjithashtu dhe shoqja e tij, pas 3 orësh. Shpjeguesit vërejnë njëkohësisht 3 mrekulli. E para, u zbulua gënjeshtra, që askush nuk e dinte, u zbulua marveshja e fshet, që kishin bërë midis tyre, e dyta, dhe e treta erdi me njërë vdekja, si pasoj dhe dënim. Apostull Pavli, në vargun 3 të kësaj pjese, i thot Ananias, përse Satanai ta mbushi zemrën? Thekson habin e mundshme që mund të dalë nga kjo pyetje apostull Petros. Dhe shën Joan Gujardi përgjigjet. Asnjë vend nuk mund të ketë Satanai në zemrën ton, nëse ne me vullnetin ton nuk ja dorëzojmë. Satanai ngacmon, por nuk detyron. Anania i lejoi gjithë zemrën e tij dhe Satanai e mbushi derën atë në mas, që të mos kishte vend për mendimet mira dhe kushte për vendime pendimi. Të gënjesh frymën e shenjt, theksoi apostull Petro, nuk është vetëm një veprim i thjesht mashtrimi, por mëkat që fyen dhe përbos drejt për drejt Perëndin. Të njëjtën gjë psoi dhe shoqja. Apostulli me pyetjen që i drejtoi, i jep rastin e pohimit të mëkatit. Pra që Zafira të thoshte që kjo nuk është e vërtet, neve kemi fshehur sasinë e legve, por Zafira nuk e përdori këtë mundësi për pendim. Nuk u tregua sinqert. Me të njëjtën mënyrë dënohet si pasoj edhe Zafira, me që njëlloj dhe në marveshje me të shoqin veproj gabim. Por, dhe shikojmë një aspekt tjetër të kësaj ngjarje, si që ndoshta mund të avëjmë rreth dashur dëgjues. Në pamjen e parë, apostull Petro na duket jashtëzakonisht i ashpër. Por nuk është kështu. Ja ta shpjegojmë këtë. Së pari, nuk është apostulli që jep dënimin e vdekjes, por Perëndia, vullnetin e të cilit shprehu apostulli i drejtuar nga Shpirti i Shenjtë. Së dyti, këtu nuk është fjala për një mëkat të bërë nga pakujdesia, nga rëmbimi ose momenti çastit në kohën e ngasjes, por bëhet fjalë për mëkat të bërë me paramendim. Së treti, e keqja duhet të hidhe në mënyrë shëmbullore. Dënimi të dyve të ishte mësim për të tjerët, dhe kështu të parandaloheshin të tjerët që mund të drejtoni në të njëjtën mënyrë në mbytje skafin e porsa krijuar të kishës. Në nisjen e jetës së tyre të re ishte nevojshme që të sapo ndrejtuarit të perceptonin mirë se gënjeshtra, interesi personal dhe falsifikimi janë mikrobe vdekjeprurëse në trupin e shoqërisë. Në këtë pikë janë dakord të gjithë shpjeguesit. Dënimi ishte i nevojshëm. Asnjë pakënaqësi, asnjë brengosje nuk u shpreh, sepse askush nuk e gjeti të padrejtë. Frika e shenjtë e Perëndisë u shtri në shpirtrat e tyre, pra të besimtarëve të tjerë të kishës, si shenjë e domosdoshme për një rrugë të pastër jete. Thank you.
Jeni në valet e radios ngjallja të dashur dëgjues, ky është emisioni Bashkëkohorja dhe përjetshmja. Jemi duke folur për pjesën e shkëputur nga libri Veprat e Apostujve në kapitullin 5, vargjet 1 deri në 11. Ishte pikërisht mashtrimi që të dy burrë dhe grua Anania dhe Zafira i bën apostull Petrus dhe gjithë kishës, pasi kishin shitur një artë të tyre, një tokë të tyre dhe me lekët që kishin marrë, një pjesë shkuan për t'i adhuruar kishës, duke mashtruar dhe apostullin dhe kishën dhe Perëndin, që kjo ishte sasia që ata morën nga shitja e pronës së tyre. Dhe në vazhdim do të flasim pikërisht për mashtrimin ose më saktësisht për gënjeshtrën, duke qenë dhe një fenomen në ditët e sotme për masat e gënjeshtrës sot, ku pas 20 shekujsh të historisë së krishterimit, secili do të priste që gënjeshtra të ishte shumë larg nga buzët tona dhe nga jeta e krishterëve. Por një vështrim në jetën e tanishme do të na bindë se e keqja ka marrë për masa epidemia. Ndoshta është një pandemi, në thonjza. Gënjeshtra është shtrirë kudo, tek marrëdhëniet personale dhe shoqërore, në shtëpi, në rrugë, midis të mëdhenjve, tek të vegjlit, tek funksionarët dhe pronarët, tek profesionistët, tek klientët, përgjegjësi, tek vartësi. Pra, gënjeshtra u bë, si të thuash, në thonjza, e themi këtë, monedhë qarkullimi në jetën tonë. Të gjithë e thithin si karamelin më të ëmbël, e përdorin si çelësin magjik që hap gjitha dyert që të nxjerrin nga qorsokaku, veten e tyre apo dikë tjetër, që gjoja në këtë mënyrë pra, duke gënjur, drejtohesh në sukses, del nga një situatë thonë. Që nga tregtari i vogël dhe i madh që shet fruta të kalbura ose përzjen barnat, deri tek fëmia që me marifete të zgjuara mashtron bashkëmoshatarët e tij, që nga reklama e vogël deri tek diplomacia, gënjeshtra e mashtrimi, mungesa e sinqeritetit në të gjitha shkallët dhe ngjyrat është në një përdorim të përditshëm. Gënjeshtra përbën mjedisin brenda të cilit jeton dhe lëviz njerëzimi. Pushteti i saj është i pakufizueshëm. Nuk është fjala vetëm për gënjeshtrën që del nga buzët tona, por edhe për atë që gënjen gjithë jetën tonë. Shfaqim ndjenja të rreme, përdorim shprehje të rreme, përdorim një stil të rrem dhe jo konsekuent me prorët tanë në jetë, për shembull. Mungesa e njerëzve të sinqertë, me ndershmëri dhe zemër të pastër, është nga karakteristikat më të dukshme të epokës sonë. Mungon diamanti poliedrik i së vërtetës, që sipas filozofëve, në moral quhet thjeshtësi, me bashkëbisedim sinqeritet, në veprim quhet përgjegjësi, në marrëveshje quhet konsekuencë, në mendim liri, në premtime besim, në gjykata drejtësi, në gabime njohja e tyre. Dhe shtrëmbërimi së vërtetës është vrasje saj. Vrasësit janë ata që duken të drejtë para njerëzve, por në realitet janë hipokrit, si pas shprejës së Zotit, dhe janë vrasësit farisejnë të epokës sonë. Edhe sot ekzistojnë përfaqësues të tillë. U pëlqen ndoshta të dëgjojnë predikime ose manifestime fetare, por nuk përpiqen për një reformim të tyre të brendshëm, që të mos ekzistojë hapësirë midis asaj që duket dhe asaj që është. Trumbetuesit me fjalë të së vërtetës janë një tjetër grup falsifikatorësh. Ata ruajnë një distancë të kundrueshme dhe të ndërgjeshme midis buzëve dhe zemrës. Thrasin për shembull mbi të gjitha dashuria e krishterë, mbi të gjitha drejtësia, por njëkohësisht zemra e tyre është e ashpër në jetën e tyre personale, duke shfrytzuar të dobtin ose duke nënvlerësuar nevojat e të tjerëve. Shfaqja vetëm nga jashtë e respektit dhe moralit nuk ka asnjë takim të brendshëm me zemër dhe asnjë shprehje praktike. Thonë se gënjeshtra është një keqje me shumë faktor. Për këto faktor do të flasim të dashur dëgjues në emisionin e ardhshëm. Deri atëherë, miru dëgjofshim.
dëgjuat emisionin Bashkëkohorja dhe e përjetshmja.